qëndrojmë tek arti bashkohor. Kësaj here do të cilim për herë të parë një autor të papërfaqësuar si Artur Muaremi nëpërmjet Jonës. Në fakt, kështu quhet kjo nudo që ju tani po shikoni në ekran me dhënat përkatëse, teknike për zjerë në kanavac, 50 dhe 50 janë në për masat e veprës, ndërkohë që çmimi i propozuar fillestari gjithmonë është 1500 euro. Kujtojmë edhe një herë që jemi në pjesën e parë të programit ArtCamp, këtu ku veprat i merr ofertuesi më i lartë. Në ndryshim nga pjesa e dytë, galeria ku veprat i merr ofertuesi i parë. Artur Muaremi, nga ana tjetër, është një ndër piktorët më të rëndësishëm bashkohor shqiptar. Ka nisur të krijojë që kurse ndryshimet politike e çuan Shqipërinë drejt demokracisë. Me pikturën e tij të njohur para krijimit vitit 1989, Artur Muaremi ishte ndër të pak të artistë që në fakt parashikoi një krizë të ardhshme në vendin e tij. Pra, përpara se të ndryshoheshin sistemet, siç duket ndjeshmëria e artistit, por edhe në një lloj mënyre parashikimi që e karakterizon çdo ndjeshmëri artisti, ishte paraqitur kështu në tablon e vet. Ka kryer studimet universitare për skenografi, ndërkohë që ka kontribuar në mënyrë aktive dhe të konsiderueshme si piktor dhe producent për transformimin dhe përmirësimin e filmit shqiptar të animuar. Ndërkohë që ne sjellim nëpërmjet kësaj nudoje një pikturë që unë e kam sjellur me shumë kujdes dhe kam realisht për zemër që në momentin e parë që e kam parë, por edhe ai njihet në fakt si piktori shqiptar i nudove. Ka shumë ndjeshmëri, ka shumë bukuri, ka shumë feminilitet, ka klasicizëm, po ashtu do thoja në këtë tablo, ka shumë elemente të cilat mendoj që Gent si ju do t'i shpjegoni edhe më mirë. Artur Muaremi është një nga artistët cili dolin skenën e arti vizual shqiptar në mesin e viteve 80, pasi u mbaroi dhe studimet në Akademinë e Arteve, natyrisht që u emëruan Kino Studio, ku ka punuar, ka kontribuar në filmin animuar, madje duke fituar disa çmime si regjisor filmit të animuar, duhet ta theksojmë se pasi është një vlerësim jo i vogël, ndërkohë që për herë të parë ai fitoi një impakt shumë të madh dhe një respekt shumë të madh brenda komunitetit të piktorëve ose më saktë artistëve vizual me veprën e tij që ishte piktori përpara të Lajos Bardh, që ishte një vepër konvencionale dhe deri në atë kohë e papranueshme për sistemin, pasi kishte një lloj trishtimi brenda, kishte një lloj mëdyshje, kishim artistin një vepër kishte një realizëm, por një realizëm ndryshe nga ai që kërkonte dogma e kohës realizëm socialist. Kishte një trishtim brenda dhe njëkohësisht edhe një mënyrë konceptimi të kompozicionali, por edhe të pikturimit që ishte deri atëherë nuk ishte vënë re. Dhe natyrisht kam përshtymin fitoi dhe çmim, për që tregoi që po frynte edhe një herë ndryshimi. Ndërkohë që ai ka bërë shumë ekspozita, ka qenë shumë aktiv dhe ka bërë shumë ekspozita jashtë dhe siç e thatë ju, ai ka operuar shumë në temën e nudos, duke e kthyer në një zhanër të cilën e ka hulumtuar maksimalisht. Ndërkohë që këtu kemi një vepër të tij e cila është identitare e Artur Muaremit, sidomos për fillim viteve 2000, ku ai filloi ta hulumtonte nudon, madje me një këndvështrim deri diku, mund të themi, duke kaluar nga neoklasicizmi drejt romantizmit, por dhe duke eksperimentuar me teknikën. Dhe kjo e bën akoma më interesante mënyrën e pikturimit. Shohim për shembull sfondin. Sfondi është trajtuar deri diku paksa si akuarel, ku ai fillon i përzihen teknikat, pra fillon me duket sikur ka paksa ndërhyrje me guash ose më saktë si themi ne me akrilik, por ndërkohë është me vajn, ai me vajn pastaj ai ka prekjen e fundit kam bërë. Jo prekjen, ka ndërtuar të tërë figurën dhe ai çfarë bën? E ndërton me shumë elegancë, ndërton draperin dhe po ta shohësh mundohet që ta mos krijoj ato që quhen kufizimet, pra domosht prap brenda asaj natyrës së të neoklasicizmit apo të romantizmit ku fillon i shkrin të gjithë këto elementët që mund të jetë kufizime, duke e kthyer të gjithë vëmendjet tek figura, tek nudeja, tek figura e femrës, të cilën ai ia ofron si një Venerë. Faktikisht po ti shohësh femrat e tij janë si Venera, të cilat i trajton si deri diku si perëndesha, perëndesha të cilat me hir. Do të thotë pak melankoli brenda. Si kjo vajzë e bukur. Dgjoj, ne përpara folëm për një autor siç ishte Canova, që ishte Maria Magdalena në ekstaz nga Pendesa. Në këtë një rast këtu kemi një lloj Marie Magdalene, nuk e kemi fjalën për agonin, po këtu është ëndrimtar.
fare, mund të jetë moment ndërrimi, që po të shohësh vetëm, po të shoh portretin, portreti është deri diku në qendër të gravitetit ku ajo ka mbyllur syt dhe po shef lart, se çfarë shes, çfarë ndron, pra të jep një lloj mënyre për ta interpretuar. Por ajo që unë dua të theksoj është për shembull, po të shohim këtu, po të shohim ku kemi draperin, që është copa e bardhë, mënyra si është pikturuar dora, ka një theks shumë të fort, duket sikur dora ka një tension shumë të fort dhe e ka bërë qëllimisht për të arritur tensionin dhe luan shumë mirë me disë të ngrotave dhe të ftohtave. Pra, çfarë bën? Fut të ngrotat, ndërkohë që pjesët me dritë i mban me të ftohtat dhe i kornizon me të ngrotat dhe ai krijon kështu pra një lloj balance kompozicionale në aspektin koloristik. Shumë e bukur, Jona. Jona e sjell nëpërmjet kësaj tabloje, kësaj nudoje të Artur Muaremit, kjo vajzë melankolike e bukur, sigurisht në përjetësi me bukuri klasike do ta quaja, por që ma domundja ndez edhe shumë fantazin dhe imaginatën. Më pëlqen kjo pikturë, është shumë romantike, do t'a përshkruaja, e sjell me çmimin fillestar 1500 euro. Do theksoj që është njohës i mirë i trajtimit të teknikës vajt, njëkohësisht dhe vizatues shumë i mirë. Pra ta shohësh, një nga elementet tim më të fortë është vizatimi dhe siguria që ka në momentin që ai vizaton dhe me penel. Pra, duke izotruar këto elementë të cilët e ndihmojnë në krijimet e tij, e ka bërë që të jetë një autor i sigurt dhe që natyrisht ai tashmë operon me sa dimnë në Paris, në tregun jashtë dhe ai përherë është prezent duke jetuar me këtë punë. Dhe po të them një gjë që të jetosh jashtë vetëm me artin nuk është kollaj. Duhet të jesh shumë i mirë. Duhet të jemi sinqertë. E vërtetë është. Mirë, të dashur miq, ndërkohë që ju po e shihoni në detaje Jonën, është një ashtu sikurse e përcaktova, një nudo përveç se punuar me një saktësi të madhe, është edhe shumë e ndjershme në penelatat e tij sepse lëmohet dhe përkëdhelet nga furça dhe nga shpirti i tij. Mirë, ne do të kalojmë në publicitet, do të jemi pas pak në pjesën e dytë të programit ArtCamp, në pjesën e galerisë ku do të kemi disa vepra po ashtu të zgjedhura me shumë kujdes që edhe unë me Zipres t'i prezantoj pas pak.